Vendi në Maqedoninë së Veriut e ka pranuar propozimin e kryeministrit Dimitar Kovacevski për rikonstruimin e qeverisë. Nga kuvendi informuan se seanca për rikonstruimin e qeverisë është saktuar për të hënë në ora 15. Nga qeveria informuan se propozimi i kryeministrit Dimitar Kovacevski për rikonstruimin e qeverisë përmban emrat e 4 ministrave dhe 5 zëvendësministrave. Zgjedhjet e reja kadrovike ka për ministritë e drejtësisë, shëndetësisë, shoqërisë informative dhe administratës, ku do të vinë kuadrot e Aleancës për Shqiptarët dhe për mjedisin dhe planifikimin hapsinor, ku në vend të BDI-së do të jetë kuadri i LSDM-s. Zyra e shtypit e qeverisë njoftoi mëngjesin e sotëm se Krenar Loga është propozuar për ministër në Ministrinë e Drejtësisë, Fatmir Mexhiti në Ministrinë e Shëndetësisë, Azir Aliu në Ministrinë e Shoqërisë Informative dhe Administratës, të tre nga radhët e Aleancës për Shqiptarët. Ndërsa propozim për ministër të ri në Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor është Kaja Shukova nga LSDM. Loga zëvendëson Nikola Tupanqevski, një departament i menaxhuar më parë nga LSDM. Mexhiti zëvendëson Bekim Salin nga Alternativa dhe Aliu zëvendëson Admirim Alitin po ashtu nga Alternativa. Shukova do të duhet të zëvendësoj Naser Nuredinin nga BDI. Rikonstruimi përfshin gjithashtu zëvendës ministra në 5 ministri: mbrojtje, drejtësi, bujqësi, arsim dhe shëndetësi. Për zëvendës ministrë të mbrojtjes është propozuar Tironja Jaga nga Aleanca. Për zëvendës ministrë e drejtësis është propozuar Viktoria Avramovska Madic nga LSDM. Për zëvendës ministrë e bujqësis Vjolca Berisha nga Aleanca. Për zëvendës ministrë e shëndetësis Maja Manoleva nga LSDM. Dhe për zëvendës ministrë të arsimit Agim Nuhiu i BDI-s. Aleanca për Shqiptarët e paraqiti para opinioni deklaratën e zëtimeve qeverisëse të akorduar midis kryetarit Arben Taravari dhe kryeministrit Dimitar Kovacevski. Kjo deklaratë është gurthemeli i punës sonë të ardhshme brenda koalicionit qeverisës. Kemi përcaktuar 5 prioritete të ndara në 22 zotime konkrete, për të cilat do të angazhohemi me tërë energjinë tonë deri në fund të legjislaturës. Për të zbatuar këto zotime, Aleanca për Shqiptarët ka zgjedhur më të mirët në radhët e veta për të udhëhequr resorët e saj brenda koalicionit qeverisës. Si pas Aleancës, ekipi që ata kanë propozuar për ministra dhe zëvëndës ministra do të përkrahet nga një numër i madhi zgjyrtarëve të shpërndar në shumë drejtori dhe agjencinë të gjitha fushat e jetës publike. Si pas tyre, hyrja në qeveri është e bazuar në parimet e demokracisë së brendshme dhe të demokratizimit të shoqërisë, në një kohë kur Maqedonia e Veriut përballet me kriza të shumëfishta. Hyrja e SHS në qeveri e ka ngushtuar vendin për Alternativën, BDI-në dhe mandataren LSDM, të cilat duhet i lirojnë disa pozita. Nga partia Alternativa njoftuan se me vëmendje janë duke i shqyrtuar të gjitha rrethanat, të cilat i prishin principet mbi të cilat është dashur të mbështetej koalicioni evropian. Ata njoftojnë se qëndrimin final, nëse do të qëndrojnë në qeveri ose jo, do ta ndërtojnë në seancën e kuvendit qendror që do të mbahet të dielën me fillim në orën 16:00 nëse lin partiake në Tetov. Aleanca për Shqiptarët ka 8 deputet në kuvend, ndërsa Alternativa 4. Shumica qeverisëse deri më tani ka 64 deputet,